Këshilli i lartë gjyqësor intervistoi 3 kandidatë për gjykatën e lartë, për vendet e anëtarëve që vinë nga jashtë sistemit gjyqësor. Juristët e spikatur Sokol Sadushaj, aktualisht drejtuesi i shkollës së magjistraturës, Ervin Pupe, pedagog i Fakultetit të Drejtësisë dhe Ilir Panda, ish anëtar i KLD, paraqitën platformat e tyre dhe ju përgjigjën pyetjeve të anëtarëve. Gjithatë që do të jenë pjesë e kësaj gjykate, duhet mendojnë për ta shndruar dhe gjykatën e lartë në një gjykatë ligji. Në gjykatë ashtu siç kushtetuta ka përcaktuar tashmë. Gjykata e lartë ka misionin atë që të krijojë doktrinë. Pra ajo në konceptin tim shndrohet nga një gjykatë e cila zbaton ligjin në një gjykatë e cila bëhet doktrinale. Unë mendoj që gjykata e lartë tash e mbrapa e ka shansin për të vepruar në mënyrë aktive si një pjesë e administrimit të pushtetit gjyqësor. Intervista ishte faza përfundimtare në procesin e përzgjedhjes së kandidatëve për gjykatën e lartë, por në këtë rast u zhvillua vetëm për procedurë. 3 kandidatët, e mbetur nga 21 që ishin në listën fillestare, nuk janë në garë me njëri tjetrin. Ata synojnë secili nga një vend të lirë në gjykatën e lartë. Kjo do të thotë që emrat e tyre do t'i propozohen presidentit të Republikës për dekretim, pavarësisht vlerësimit që do të marrin për intervistën. Emërimi i 3 anëtarëve të rinj nuk e bën funksionale gjykatën e lartë, aktualisht të mbetur me vetëm një anëtar, por riaktivizon shqyrtimet në dhomë këshillimi për pranimin ose mos pranimin e rekurseve dhe vlerësimin e masave të sigurisë.